Мак-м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 ак. Кы-кы. Кыш, личени. Личени, куда посем не воглюси ми дашур. Дот луан. Мак, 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 мак. Дот луан во глюси. Веч, дуэту кеш мондин, ту мус ларгой шум гаун. Мак, мак, аш дэра е пар че дэр нга фолея. Дэ краб, нух тян фарцуар акома. Мак, мак, и акома и вогъл. И вогъл, да и падитур. Ти акома нук е футур на школа на Росавета игра. Мак, и падитур. Епсечонка ми падитур. Мама, цвърто ето ти ум, че те чуем и дитур. Мак, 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 мак. Шум, е шум, е шум, тюра, Росаку и ми вогъл. Сот, ти нук ти... А Сецилия вет? Пойди, мой мама, сину, къде? Он и ям Росаку Тополяку! Мак, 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 мак! Росаку Тополяку! Попастай! А мунто му суаш ти се сасу, са къмп, са кра, не са пупляш ум дюшеке. А Росак? Мак, мак! Мак, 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 зого и ми вогъл. Е, акто. Тике дусу, ду крато вогля, ду към то поляке, де шуме, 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 шум пуплято букура. Хе-хе-хе-хе, мак, мак, към дусу, ду кра, е ду към, де шум пупля. О, е шикон, мама, се шпейте мсова, та ни. Мак, мак, по куру боре качи дитур ти. Ти са по мусове ти са джура проведен тон де роса. Оу, ура, ура, ур, я ми дитур, я ми дитур. Мак, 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 мак. Мус фолмар зира росак. Еде ки куйдес, мусу ларго шум га личени. Мо де джон, ун по гату ай дрекон. Мир, мами, мир, шко, шко. Ям брешка. Веке дусу. По дусу кам.
Ish, postita më stjesh, mori rësak të bulak. Vetëm në hëndër mund të shosh një breshkë të tila, me kra e me pupla. Më shosh shumë i ditur i rësak, rësak të bulak, se unë kam dësë, katër këmbë dhe një zhkua, ja zhkua. Shkuaj? Apo sëma, si thonë ndryshe. E kuptove tani? E mirë, e kuptova. A, tani besoj se mësova më shumë. Vetëm rosa dhe rosakët kanë dy kra, dy ka me shumë pupla. Kurse të tjerët, tale. A, breshka, paska, zhkua. Mirë, e kuptova, e kuptova. Mak. Kyro sak, duhet të mësoj shumë. Do t'i themë miku ti Mirikit, ti bëjmë një lojë për kokë të lojës. Ja, për shëmbull, jo, do të shkoj vetë të bisedoj me Mirikin. Po, nga të shkoj? Po shkoj këndaj. Tani ti shumë gjëra. Breshka, esha uar, katër këmbë dhe një dhe e dipë se më thongë shu, se vrapoj, si e vrapoj. Po si, e pse mi thua të gjitha këto? Unë e tia që e lepuru si këmbajra, edhe s'ka si mos e dia kur unë jam i ditur shumë. Ashtu, po mirë, në thua e në një gjithë më që që di kjo koka jote. Po si, po ja, ti e lepuru si dhe që e shkëmbajra. Po, se ta thashun. Dhe ke dysy e katër këmbë. Po, dhe ke një zhgual, apo si do ndryshe, po, sama. Që më bërë të mbaj barkun me dora. Ma, mos folë kështu se pasta të zemërojmë. Po, jo mërë rosak, jo mërë rosak i vogljo, lepurushët nuk kanë zhgual. Unë kam dy sy, dy vesh, katër këp dhe lëkurën me pushë, ja. E shikon sa të bute ka? Duhet të mësosh se nuk di të ke gjë fare. Po si, nuk di. Ja dhe ato që nuk e dija e mësova shumë mirë. O, tani u bëra i ditur. Pa më shikon mua? Ma. Më shikon mua? Pa. I kam mustaqet një pash. Paske dhe mustache? Po si, po si. E pra, i kam një pash dhe them se nuk di shumë gjëra. O, tani mi rupashim se më presin lepurushët e vegjër. Paci. Mi rupashim? O, po i pi varkës më mirë, ti dal më shkurt. Është vapor, deti, jo, skalohet me not. Barkëza nuk është vapor, deti, jo, skalohet.
luaj pak me këtë rosak të polakun. Si që më tha breshka, edhe zdi që fare, edhe mburet shumë. Shkencëtar! Të njatë tjeta shkencëtar! Mosu afro! I qënë ke shumë i frikshëm dhe i shumë tuar. Mosu tëmë shkencëtar, unë jam gjarpri. Të gjitha kafshët më kanë gjarë. Gjarpri, a unë e di që ti e gjarpri? Nga e di ti që jam gjarpri? Po sepse ti ke dy sy, katër këmbë edhe lëkurë me pushë. Lëkurë me pushë, po vdes nga të qeshurit. Nuk ishe ti gjithë këto gjëmba që kam kuris, dhe thua? Që jam i ditur. I gjarpri keq, i gjarpri shëmtuar. Gjarpri keq, gjarpri shëmtuar. Ojelelelelelelele, a më qabën, qabën, ma qave topin në me ato gjëmbat e tua. O gjarpri keq, mak, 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 gjarpri keq, gjarpri keq, gjarpri keq. Unë kënaqja sot kam bërë teatr. Po shkoj t'i tregoj breshkës. Po, sa i ke qënë kar gjarpri. Më shpoj dhe topin. Po si, edhe dorën. Mirë që i ku se shpëtova. Shtë t'il. Apo është pen. Au, e ku t'a di unë. Hej, hej, hej. O mik, zgjohu. Mos fli. Ush jet ti që po më zgjon nga gjumi, ha? Jam Rosaku Topolaku. Qofë shëndoshën. Afro pak. Nuk me njeh mua? Ja, nuk të njeh. Unë kam par kafsh të vogla e të më dha. Edhe shpen kam par. Po kështë si ty nuk më kanë zënë syt. Cili jeti? Unë jam gjarpëri. Gjarpëri gojë mjalti. Gjarpëri? Po që ditem? Sepse me gjarpërin unë sa po ndava, dhe a ishte kretë ndryshe nga ti. Qënë kërë sak i lezeqëm. Po mirë, po si ishte a i gjarë për jytë? Bak, po ja, ishte kështu. Gati i rumbullakët dhe me gjëmba. Ja. Shiko si më shpoj, më qau edhe topin. Gjarë për i rumbullakët me gjëmba. Kuptova. A i nuk është gjarë, por i rrih i kej. I rrih që? Po, sa i pështirë që ishte, a më shpoj topin. Ty të dua, mak, të kam shok, dhe jo atë i rrih që me gjëmba që gjilpër. Nuk ka kafsh më të urtë se unë. A këto që më the, unë kuptova që ti e shumë i ditur. Bilet i e më i diturit të gjithë shpendve. Po afro dhe pak. Mak, mire the, unë ti shumë gjera. Tani mësova që ti e gjarpri, gjuhë mjalti. Po tjetër? Që ke dy sy? Dy kam. Që ke katër këmbë? Çfarë the? Dhe nuk e gjëmba si të i riqit. Mos unë zito, Rosak. Qëtoa, unë pas kam këmbë. Pa, gjej dhe mi të rego. Nuk e di se ku i ke. Nuk e di, sepse unë nuk kam këmbë. Vese ti nuk e di që unë kam dhe një gojë të madhe. Sa mund të përpi ty me gjithë pupla? Nën Rosë, nën më ndimo, gjarpri! Tu më rio gjatë!
për hileqar. Hileqare je ti, ti që më gënjeve rosakun. Unë disha të luaja me të poti, ti që disha të haje. Mos u shqetëso, Voglush, ka që pati edhe qërë për gjuhen. Të faleminderit shumë, o Iriq, se më shpëtove jetën. Ska që, ska që. Nga që nuk t'i asgjë, të mirët i quaja të këqin. E, po. Kurse të këqin të mirë. Veç, një që nuk kuptova. He? Pse më the që ishe gjarëpri? E po unë me breshkën deshëm të bënim në një loj, sepse ti... Sepse unë mburesha! E mburesha ca ti, po s'ka gjë, në plazh jemi, a do bëjmë do një loj, si kua ti? Mak, do bëjmë, po topin ti ma qave, me qfar do luajnë tani? Mosu më zdit Voglush, ja, po vjen breshka me një top, mere, është i ujtë? Ndritur, blus të gurtë dhe shnjë brez.